Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek ajo që ka mbërthyer vëmendjen e opinionit publik botëror. Bëhet fjalë për shpërthimin e një fuqie tjetër baruti pikërisht në lindjen e mesme, një rajon i ngarkuar me problematika të jashtëzakonshme, të cilat tentojnë të shndrojnë atë konflikt, madje edhe në luftë të tretë botërore. Sikur konflikti mes Rusisë dhe Ukrainës të mos ishte i mjaftueshëm, vëmendja e opinionit të gjerë ndërkombëtar, jo vetëm të liderëve, por dhe të publikut të gjerë, është fokusuar pikërisht tek situata në lindjen e mesme. Janë të gjitha mediat autoritare ndërkombëtare të cilat fokusin e tyre e kanë pikërisht te kjo ngjarje. Edhe Euronews Albania në vazhdimsi e ka mbuluar këtë zhvillim i cili pra rrezikon të shpërthej duke u shndërruar gradualisht në një katastrofë humanitare, por edhe gjitike. Pra, ky do të jetë fokusi i emisionit të sotëm. Unë kam kënaqësinë që në lidhje direkte nga Washingtoni të jetë doktor Erdoğan Shipoli, ekspert i njohur i lindjes së mesme dhe njëkohësisht lektor në Universitetin Autoritar Georgetown University atje. I dashur Erdoğan, të falenderoj që je me mua sot. Faleminderit për ftesën, Franco. Të falenderoj unë. Ndërkohë, në lidhje direkte nga Prishtina, për herë të parë në Balkan Talks, është zoti Melazim Koci, një gazetar dhe analist i njohur edhe i tematikave ndërkombëtare. Zoti Koci, ju falenderoj që je me mua. Përshëndetje nga Prishtina, faleminderit për ftesën. Erdoğan, doja që ta fillonim bashk një situatë e cila në fare pak javë apo muaj duket sikur ka ngërthyer një numër të konsiderueshëm shtetesh: Izraelin, Gazën, Libanin, Sirin dhe pse jo edhe Iranin. Në këndvështrimin tënd, a rrezikon që të shpërthej një luftë mirëfillt rajonale? Kemi ne këtu flasim për një region që gjithmonë ka një rrezik të tillë. Do thonë kur në asnjë moment ne nuk mund të themi se nuk ka një rrezik të tillë, por unë shpresoj dhe jam optimist që nuk jemi në atë fazën që mund të themi që do të ketë luftë rajonale ose kjo do të shpërthejë në gjithë rajonin. Kemi të bëjmë pak më shumë me PR të Iranit ose Izraelit për publikun e tyre të brendshëm. Për këtë arsye, këto deklaratat e tyre se luftë mes Iranit edhe Izraelit, zaten gjithmonë janë flitë, por tash janë pak më të acaruara. Kurse në të njëjtën kohë, edhe po të mos ketë një konflikt regional, nuk do të thotë që situata është mirë atje. Mund të shohim me tragjirat që janë duke ndodhë për popullin palestinez, me tragjirat që janë duke ndodhë popullit të Libanit, vetëm pytni kënda në Liban pa marë parasysh etnicitetin apo religionën e tyre, ose me frigën që populli izraelit e kanë nga një konflikt i tillë, nga bombat që vinë nga shtetet fqinje e tjera.